E në veçantit, doktor Berisha, inshallah, ke jetën sa më gjatë e me shnet plot, si të shofim. Me gjithë zemër, doktore, gjithashtu i uroj fitoren Bars Pahis, një i biri një mikut tem, Alis Pahis, cilin kam vujt burgun me te, mjek i kampit ishte. Se ishin i mija sa të burgosin, se po kalzej këtë shkurtimisht, se nuk më kanë mu për para përgjësis me folë, se nuk e mësu kështu. Ma kërkun me të tërin. Edhe ishim laqë një mija sa të burgosin, kompi bashkë i muzinën e ferro, ataj, superfosfatit, kë ishte mjeku i kompi, si njaj mjek kështë, gjithë i mija sa vetë. Edhe një ditë kishte lënë 10 vjet pushim. Vjen as Bilamçia, kanë lënë 10 vjet pushim, i qiti aty buti po ti thot thiri mjekun, i tha për mua, tha janë të smur, tha dhe nuk bëhet ndryshe. Ti tha e kumendon kampin, dash i po shkaton dash e bën. Nuk pranoi, veshi i peligjet keqe doli në punë. Nga i ka ken Alis Pahia. Un kam i respekt jashtëzakonisht. Mund thoj ndikush, po që pa du pëse pa përmend babën ke... Po du të me përmend atë se ashtë i biri ti këti, gjysh ati me kënë kë për i këtë popull a bol. Unë kam bon pëthuj se 20 vjetë burë gadi, po një 10 muaj. Nuk kanë ai merit me bo burë se më kanë majtë, se shisha dash me kanë burë, po më kanë majtë me zërë, me i venë grykët automatikët. Flasë për këtë zonë, këja shumë e persekutume, me thonë drejten, këtu janë pushkatu njerës, këtu janë djekë shpia, nja tre klerik, këtë liki kam pasë në burë, nja te që e përmenja e zoja, shumë i nërru, frana i lije, jeshtë zakonë shumë. Zi që me thonë ma gjatë, unë i ti i burë, djallëa burë, që me thonë. I rëj fitoren, e pa diskutim, thëmë dëtë fitojnë. Kurse Berish, i rëj jetë sa ma gjatë. Ta rëj me gjithë zemër, jo kështu me ashtu. Në këna kënë gjithë morë një këra. Edhe i gjonë kishe me thonë për i këtë popullë, se të kjonë shumë. Mase shit një botën, mase shit një familjen të uj, e shpia të uja për i 100.000 lek, se nuk kam ju he kur den baba den, e kam blej i këtë ishtu, tjetët i kam dhoni 100.000 lek, se më ne dhe herën tjetër vjen prapa i, se amësu me ty, në është a fola gabim, gjithat mirat e të prit marë.